إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد والله إذا تندرشم Me emrin Allahu Azza wa Jall, si që thash se sot do të fillojmë me një serial të ligjeratave që do të titullohet përmisimi gabimeve në adhurim. Pra lusim Allahu Azza wa Jall që Allahu të na vedison mbi sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ti me njanojmë gabimet të cilat ndoshta i përsëritmi me vetdije apo pavetdije në shumicën e rastë. Për këtë arsye ne me emnin Allahut Azza wa Jall, pas gjumos, dhe të fillojmë të flasim mbi gabimet në adhurime. Ndërsa ditën e mërkur, prej mërkurës së ardhshme, inshallah, dhe të flasim mbi gabimet në besim. Pra lusim Allahun Azza wa Jall, që nuk e kena për qëllim të numrojmë gabimet, po qëllimi jonë është të përmisohen gabimet. Për këtë arsye sot me emrin Allahut Azza wa Jall do të fillojmë nga gabimet në abdes. Cilat janë ato gabime që shpesh herë na ndodhin dhe na përsëriten dhe ne ndoshta nuk e dim se është gabim. Nga se siç e dim se kanë ardhur hadithe të shumta të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ai i cili e përsos abdesin e tij i falen të gjithë gabimet e vogla që i ka bën deri në ditë. Gjithashtu të regon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mbi vlerën e abdesit kur flet dhe thot se abdesti apo pastërtia gjisa imanit. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të regon se njeriu i rrezatojnë dhe i shkëlqejnë gjimtirët e abdesit atë sa i ka përsos abdesin e ti. Deri sa ka ardhë hadithet e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se abdesi e bën njeriu të jetë banori gjennetit. E pasi që namazi nuk pranohet pa abdes, atëherë duhem të njihemi fillimisht mbi disa gabime që përsëriten dhe ne ndoshta shpeshherë mendojmë se janë të preferuara, a faktikisht janë të ndaluara. Gabimi i parë që ndodh te shumica e njerëzve është barja e niyetit me gjumë. Kjo është një gabim. Shumë njerëz kur të morin abdes, thojnë audhë billahi minash shaitanir rajim, pe bajnë një jetë me mor abdes. Pra kjo nuk transmitohet me hadithe të vërtetë. Si që thot Ibn Qayyim, nuk ka ardhë hadith të vërtet nga pejgamberi Allahut, po dhe nuk ka ardhë hadith të dopt nga pejgamberi Allahut, dhe nuk transmitohet prej asnjë sahabi që kur ka mor abdes e ka bon një jetë me gjumë. Pra me bo një jetë për të morë avdes me gjumë, është nga bidatët të cilët jo të preferuara dhe të shëmtuara në dinin Allah. Nëse pejgamberi Allahut ka thonë kush ban një vepër, që ne nuk kemi urnu të vepron në ta, ajo do t'i rikthehet atij dhe nuk do t'i pranohet. Pra vlejtë të ndërshëm kemi kujdes. Duhet të na mjafton ajo që i mjaftoj pejgamberit Allahut dhe shokve të pejgamberit Allahut. E njani nga ne mund të thotë se çfarë të keqe ka që njeri kur shkon avdes ta shqipton një jetin me gjumë që ta vërteton atë që e ka në zemër. Çfarë të keqe ka? Mjafton e keqe atë që e ki ndryshu sunetin e pejgamberit Allahut. Pra kush vlen për ti model? A nuk është pejgamberi Allahut dhe ibadetet të cilët janë kanë të bëjë me ibadetet? Modelin që na ka porosit pejgamberit Allahu ta morim prej kujt? Prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Vendi i jetës tash në zemër.
Pra njeri kur shkohet e qeshme dhe e ka për qëllim të merë avdes, e ka bon jet. Për çka kse imami kur dale para gjemotit, a i thot gjemot e bon anë jet me ju, mu më lidh mu, a e bon, këpton, a këta nuk e shqipton. Nëse zilja të rokit dhe që shkon me aqil derën, a është pa tjetër me thonë e bon anë jet me aqil derën, pra vledo të ndërshëm kja është një bidat. Në veçan ti, në dinin Allah, si thot Ibn Tejmia, e të lëfu dhubiha bidda, me shqiptu një jetin kur të mirsh avdes ash bidat. Pra nga suneti për jamerit Allahut, a që ku drejtosh me mor avdes me zemër, mjafton. Pra nëse e kibon për njet, se njëri për shemë lëgjot për zgjumit, i lanë fityrën, i lanë kraut, i lanë kom dhe kryen. A ka por avdes? Nëse se ka pos për qëllim për avdes, nuk ka avdes. Po njëri edhe nëse zhitet ndeti këtën, tri solta i ban dhe i ndejt. Mirë po se ka bon një jet as për gusëll, as për avdes. A ka avdes? Ka avdes. Po që ka thuti për hadithin e pejgamberit Allah që ka thonë innama al-amalu bin niyyat, veprat që përblenë si pas një jetit. E vërtet, veprat e mira, jo veprat e këshia. Veprat e këshia nuk shpërblenë si pas një jetit mirë. Vepra e keqe nuk ka shpërblim me njetë mirë. Njoni shkon me vjedh, mi dhon njoni të sadaka. A ka shpërblim? Ska. Për këtë arsye, ka thonë për Amerë Allahut me një transmitim, innamal a'malu es salihatu bin niyyat. Veprat e mira, shpërblim si pas njetë. I vendin njetit kua? Në zemër. Për Amerë Allahut asë kur a lidhë namaz që do të shofë mi gabimet në namaz, për baj njetë me falë farzin e danës. Ju lidha imam. Këtë këto do me thonë që nuk i ka bon për Amerë Allahut, nuk transmitohet as hadith të vërtet e as hadith të dop. As një sahabi se ka bo. Neve duhet të në mjafton ajo që i mjaftoj për nga merit Allah dhe dashamirve të ti. E dita nga jo. Një gabim që ndodhë njeri kur të mor avdes nuk ban bismillah. Pra e njës me mor avdes pa bismillah. Kurse për nga merit sallallahu alaihi wasallam ka thonë s'ka namaz pa avdes. Dhe s'ka avdes pa bismillah. Pra bismillah me bon, ka ndryshu mendimet e dietarve a është obligim apo sunet. Edhe pse unë i takoj mendimit që a sunet. Do me thonë, ka avdes, mirë po me preferuar është që para se të merë avdes të ban bismillah. Shka thë me thonë bismillah e rahmen rahim bidat. Nga gabimet të cilët njerës kur janisin me more avdes, jo vetëm bismillah, po thënë, audhu billah, imë në shejtonë, rajim, thujë se përkënon, kënon, kuran. Allahu në ka porosit që me audhu billah, imë në shejtonë, rajim, me thonë kur. Kur thim, kur lezojmë kuran. Kur kena probleme shejtonë, me thonë, audhu billah, imë në shejtonë, rajim. Ndërse në avdes nuk preferohet me thonë, audhu billah, imë në shejtonë, rajim, po nuk preferohet me thonë Bismillahirrahmanirrahim. E asë kur t'hajsh, e asë kur t'pish. Bismillahirrahmanirrahim thoa dhe vetëm kur t'lexohet Kur'an kaptina që ka Bismillahirrahmanirrahim. Që nëse lexon surat të tobe dhe ati nuk thuje Bismillahirrahmanirrahim. Bidat dhe i shëmtuam dhe jo i preferuar. Po qka duhet me thonë? Vetëm fjallën Bismillah. Dhe kjo është e transmetuar nga pejgamberi Allah. Edhe pse dietarët kanë ndryshuar se a është vajib apo nuk është vajib. Disa kanë thonë obligim. Dhe disa kanë thonë që ai që thot bismillah dhe e kalon bismillahun me qëllim, ka thonë duhet ta përsërit abdes. Ato që kanë thonë obligim. Po kush kanë thonë obligim? Të gjithë ata që kanë thonë ke hadith që e the ka pak përpara i sakt. Ka thonë pejgamberi Allah, s'ka avdes pa bismillah. E unë janë takoj i mendimit djetarve se hadith janë si dop. Për këtë arsye thamë sunet. Duke argumentu në argumentet për gjithë. Për këtë arsye thamë si që kanë thonë shumitë e djetarve sunet. Po njëri thotë të edhipse s'po banjë bismillah. Se unë po marë avdes në banjë. Dhe qatë i shullja? Qatë i qesh? Që ishtë banjë bismillah? Djetarë që e kanë po obligim me thonë bismillah, në avdes ka thonë lejohet mrena në banjo me thonë bismillah, ndërsa duan për fundimtar,
Qa me thonë shahadetin e thot jashtë banjus. Se ka ku. Ndërsa edhe nëse a sholja ati, edhe pse disa djetar e kanë preferu që të mbyllet sholje. Konsiderohet dalja prej banjus. Por në masi ash obligim si pas disa djetarve, pra edhe nëse jenë banjë, para se të mfillojsh me mor abdes, thua, bismillah, lejohet dhe në banjë me thonë. Fjallën bismillah. E treti gabim si që teka, se nuk kanë shprej sunetit për jamerit Allahut me thonë bismillahirrahmanirrahim. Për sunetit për jamerit Allahut tash me thonë, këtë mish avdes, shka? Bismillah. Këtë hajsh buk, bismillah. Këtë pish, bismillah. Dhe të njoni qartë keqe ka, ka të keqe se ndryshon sunetin e për jamerit Allahut. Model kanë e kena, për jamerin sallallahu alaihi wasallam. Çdo kush i cili e të pron, atëre i ka te kalu kufit. Për ata kër e pyti njonim, Abdullah ibn Abbasin, qish ka morë me shta ka morë abdes për nga meri Allahot. Tha e ka morë për nga meri Allahot me një enë mëtë. Sa 400 gram. Thot me sa është pasru për nga meri Allahot, a vërsish me 1 litre e gjisë. Thot mu e s'mjaftoj. Thot i ka mjaftu për nga meri Allahot që jakon maj mirë se ti e s'pot mjaftoj. Ti e kejt pëndën duhet me tashlu. Pra nëse pejgamberit Allahu ti ka miftuan me fjalën bismillah, kush jemi ti dhe unë dhe qetri, të cilën nuk jam mjafton, pra ata njoni kur ka hinë xhami, ju e dini, transmetimin nga Said ibn Jubejri, dhe në xhami i ka falë direqat, masi i ka falë sunetin e sabahut. Said i ka thonë ullu, ka thonë se ka ndalu pejgamberi Allahut mas di sunetet e sabahut me falë namaz. Ka thëmë se Allahu po më dënoj ka për namaz, thotë Allahu nuk dënon për namaz, po Allahu dënon për shkak se e ndryshon sunetin e pejgamberit tan. Pra kush thotë Bismillahirrahmanirrahim, e ka ndryshu sunetin e pejgamberit Allahu. Ka sevap e ka gjunoj. Gjithashtu prej gabimeve të cilët ndodhë shpesher, a dhe shumicën e rastëme, pejgamberi Allahu të ka preferu që njëriu, para se të merë avdes të pastron dhomët. Me miswak, ka dhomë për jamere Allahut, mos më konë që i bëhet dëvështiru me ti tim, do t'ja kisha obligu të merë abdes, të përdorë miswakun para qdo abdesit. Pra sunet është të përdorë miswakun, para qdo abdesit, para qdo namazit. Sa herë që të hirë shtëpi, është nga suneti për jamerit Allahut, që të përdorësh miswakun. Miswaku ka dobit e veta, po nëse mungon miswaku, atëre mund të përdoret në vend të miswaku të brush. Pra të pastrojnë dhomë të nga suneti për nga merit Allah. Gjithashtu, prej gabime që ndodhë gjatë morët e avdesit, shpesha shkojnë me morë avdes edhe lagën një me qetri. Janë të ullët kiton shatërvan, kiton qeshme dhe i qetu i ati qetri. Dhe i qetri i qet këti. Kjo nuk preferohet. Për shka se treguam dhe ndesin e kalu për shka këse na i hum për ulljen në namaz. Transmetohet nga Hasani, nipi i pejgamberit Allahut, gjali Aliut radhiyallahu an, kur ka shku me abdes, kur ka shku për të mor abdes, ju ka zbe e fityrë. Ka thonë pse? Ka thonë a pedini se para kujt ka me dol. Pra ma serios në abdes. Gjithashtu prej sunetit, prej gabimeve që ndodh, kjo me të modhe, është shpërdorimi apo teprimi i uji që përdoret për avdes. Thash për jamere Allahut ka mor avdes me 400 gram, mililitrë. Qeka që ka mor avdes? Transmetohet nga imam Ahmed ibn Ambeli, thot kur mirë të avdes nuk e lakte as për para dhe unë kur mirë ke avdes. E për jamere Allahut e shpasru me një sarë. Sa, 1600 mililitrë. Me qeka që a pastru për jamere Allahut. E pe Allahu azza wa jall ka thon Kurani Kerim wala tubadhir tabdhira innal mubadhirin kanu ikhwana ash-shayatin. Mos e deproni. Për shkak se ato që e deprojnë janë vëllezërit e shejtanit. Para mendohet në botë, nëse një musliman e harxhon 1 litra ujë duke marrë abdes. Pas herë në ditë 5 litra. 360 ditë ka 5 litra.
1800 litra një njeri. Po nëse 1 miliard dëgjis musliman, prej atyreve nëse falen, si pozojnë gjisa prej atyreve, a falen? Zor. Pra nëse falen qerek prej atyreve sa miliona litra për dorën për ujë. Si kërko këto ta këshin morë sunetin e pejgamberit Allahut parasysh. A do të kishte hip ujë? A do të kish pas nevoj me dhonë rishvet me takti sa atin të mas? S'kish pas. Pra vledhë të ndërshëm sikur që ta kishmi morë sunetin e pejgamberit të Allahut parasysh, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, na mëson se në që të dalmi dhe pej krizave të cilët dunjallëkit. Për këtë arsye suneti më i mirë, a suneti pejgamberit të Allahut, sa ma pak të përdorët ujë. Nuk ka nevoj që eshme në kejt me liru. Bilekat na për disa xhamia shadrvona që qesh për dicin icin rejqin. Rjedh dhe vazhdimish. Ka bollëk. Edhe thot për jameri Allahut, thot mos shpërdëro, mos e te përo ujin edhe nëse je pran detit. Detit sa ka uj? Kome dit sa litra ti me ardhu se në ardhën? Me gjitha ata, nga suneti për jameri Allahut dhe gabimë, të përdore te për uj në abdes. Nga gabimet të cilët gjithashtu ndodhin, ashtë në veçanti gjinia femrore, por tash edhe më shkollore ju ka bashkëngjit, aliria e thojve me lak, e pastaj abdes morin qashtu, nuk lejohet. Apo ato që linë me buj, nëse një gjimtir e abdesit është li me ngjyrë, duhet ta ek ngjyrën për të qenë abdesi ti sakt. Gjithashtu dhe gruja, e cila i linë thojt, me lak që kanë ndryshu mendimi dietarëve lejohet as lejohet edhe në kohën periudhën kur nuk ban ajo namaz mirë po nëse ajo i zbukurohet burrit vetë në këtë mënirë atëherë do e mos e ka për të qenë abdesi i saj i sakt me ek lakin e pastaj me mor abdes po ato që i linë me kohën kohëna nuk e pengon ujin pra lejohet edhe pse disa dietare kanë preferu që edhe kanën me ikë. Me gjitha tanë transmitohet nga Ibrahim e Nakhaiu i cili thot në zamanin ton, gratë mazdar ke i lishin grurt me kanë, në mëngjesi ekshë. Mëngjesi ekshë. Normal se kjo bot, bisedot, edhe flitet për ngjiren e kanës e cila nuk e pengon ujë. Ndërsa ngjiret qërë, që nojnë shtres mbi likur, qoftë lak apo ngjirë qëtër, për të qenë abdesi i sakt, i pranuar, duhet heket fillimisht e pastaj të latë, se për ndryshe nuk lejohet asesi që të miret abdesi në atë mënirë, edhe ai që merë në qatë mënirë, nuk ka abdes për çkak se një pjesë të gjimtyreve që ka porosit, Allahu me la nuk i ka la. Allahu ka thonë mi la të në kratë. Kratë fillojnë prej të mojë i thojit, der të bryllët, der për mi bryllët. Pra dhe bryllët duhet me lasin që të shumëmi ndeshtën. Kur jemi të thojt, gjithashtu duhet ata që i kanë lomë në mrena thojve duhet t'i pastrojnë. Për çka këse është obligim që gjithashtu ujë të dëbërton në adëvend ku ka apsirë nërë thoj. E pastaj nëse i pratë thojtë